Raporti cilin do ta prezantojmë sot trajton vendimet sankcionuese të Komisionit të Pavarur të Mediave, ndaj mediave, të marra pas funksionalizimit të KPM-s në maj të vitit 2026. Pas funksionalizimit, KPM-ja i ka mbajtur 4 mbledhje ku janë shqyrtuar 62 raste ligjore dhe ka shqiptuar sanksione në 59 prej tyre. Nga këto, në 31 raste janë shqiptuar gjobë në vlerë totale prej 67.000 eurove, ndërsa në 28 raste janë shqiptuar vërejtje. Në 2 mbledhjet e para që lidhen me proceset zgjedhore të vitit 2025, KPM i ka shqiptuar 46 sanksione, prej tyre 21 gjoba në vlerë prej 43.000 euro dhe 25 vërejtje. Në 2 mbledhjet pasuse, lidhur me zgjedhjet e parakohshme parlamentare të 7 qershorit 2026, KPM i ka shqiptuar 13 sanksione, prej tyre 10 gjoba në vlerë 24.000 euro dhe 3 vërejtje. Ajo që është gjetje kryesore e këtij raporti, për çka do të bëj një elaborim të detajuar, është se të gjitha këto sanksione të shqiptuara janë të kundërligjshme.